padnie dżawem, ciężko tuz. I nie komisjonem w posaczem, że do tchata to pies do spagu, do precyz, czy sobie niżuj, to paka by nie dzielija, widzi mu funkcjonalnie. Jeżeli co, lecę, czy mam się jeszcze drącowym na to, i uredzowym na dniu, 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 E pa të e tjetër, sot, nëse nuk e keni marrë vesh, pa ne e kam pasur mundë të ti. Se janë në përskaja, tjetë ka e pa, sot të gjyqtarëni që toshe gjithë kohën edhe dje, e kam në komunikime publikur, që gjyqtarëni e ka gjemë e ne, ka dajnë në përgjime të skajt për logarit të mafjes të vënd, sot ishe të spakaj për të dhëmë deklarimet. Dhe të gjitha, qka kam deklaruar, do të faktore në kohën dhe do të publikoj edhe Hamburgu, moment pas momente. Nga sa më sigur rezultohë se shteta si Geron Gjafre dhe Dlaj Kifa, Mir Gjafre, ishin një ministri për në që kanë dorishme dhe tyrë dhe nukët e kurvën e Qipëris, janë subjekte klasike të një gjitha dhe mafja. Në këto kushtë, në kushtetje në 68, ligjit nëmër 10.102, dhe 3.2.2009, për pranarimit dhe godinjën e krimit dhe organizuar, trafikimit, korupcionit dhe krimit dhe tjera, në përmet masave, paranatruse, kundër pasuris, kërkojmë fillimin e një njërshëm dhe tiri pasurorë për shtetat si Gjerona, Gjeron Gjafaj dhe Vatmir Gjafaj duke duar mjetet financiare pasurit dhe primarin ekonomike, trekare dhe profesionale, nivelin ekonomik dhe burimin të arve dhe tyre, si dhe pyet e personave që janë djenim i faktet objektiv të ligji dhe kryer e sërtime dhe nëvojshme, duke u përrenduar të bashkullimi kërë parlamentarë e partizë demokratike profesuar nga kërëtare nga Zonë Barnë dhe kërëtare Vinca Njani. Sot të pat një tjetër, një rast tjetër, që do të depozitojmë në përmjet e kipit ligjore. Në pasë dhe përmjetve të tjerë, sot të vaj tjetër, i Fatmir Gjafaj, akuzohaj nga një gazetar tjetër publikisht, kam bar në kishtë e një tjetër, më jemi në kishtë në dryshe, dhe këtë vaj tjetër, si bashkëpunëtor dhe ortak në pasuri, në firma ndërtimi, me personat të dënuar për vjedhje, me personat të dënuar për trafik, me kontakt droga. Pra kërë jetë në ndonë se do të qajë dhe do të gadali në ndonë. Drejtësia vërnon për nuk karonë. Ne do të përcimin për të rast, jemi duke punuar për shakt kohës dhe daljes në mene, nuk e kam bërën kohësot, po ditë në profesus tjerë partizë demokratike, do të depozitojnë kanëzimi për nalë në spak për falsifikimin e procesit gjysorë ndaj meje, duke akuzuar për shkëtërin të tyre, për korupcion, për pengim dhe zbulimin e dërtetës në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal, shtetasit Edi Rama, Fatmir Gjafaj, Ardi Veliu, Gentian Osmani dhe të gjithë personat e tjerë që janë përfshirë dy zhëtorë të policisë së fjerit, provorë dhe tjerë qështjes, gjyqtarën e qështjes edhe qëmërat. Pra me nuk do të ndalemi nga denocimet, do të vazhdojmë të qërë masën krimit, korupcionit dhe cili do që është ligur me ta, si që thash, prëndimet do t'i mbajmë dhe për të gjitha rastet që në publik e më shprejur që do t'i qojmë fund, do t'i qojmë fund. Pavërse të gjitha e fundit ime në gjiri sot, dhe ta përja dhe kam mbetur bashkë në ekipin ligjore që në më gjesë të gjitha provat për t'i bashkëndidur dhe për t'i depozituar në SPAC. Pra, këto kisha nëse keni pyrje, se të jemi në tegjë të grupi parlamentarë në SPAC. Nëse kemi pas në ko, në atë ko kërë shbërë të nëtësini, ka që një kretarë partizë demokratike Luzin Basho, me ku me miratire cilit është bërë dhe kjoj denoncim dhe se dhe partijës demokratike. Në ditë dhe fundit, me dje, nga vendimi e drejtësot, a ka një komunikim nga jitë, nga Luzin Basha, politikë, mesajë, në telefonat? Tani, unë dësoj që fokusi sot për te i kërshëris nërmanë dhe një dorë dhe gazetareske për të diska, do të jetë tek një kapja e drejtësisë në shtrim institucionet dhe pavarura, dhe nga fundët demokracisë dhe e mbajtës së përgjeqësave dhe të përgjësive edhe në publik të zyrtarëve të kartë të këti vëndi dhe në shtrimit përfundimtar të zhdoj institucionit. Ju e dini që kështë dinimi i parë në 33 vite apo 34 vite po bëhen i një politikani për
agitacion në program, për fjallë. Pra, është një PD i zhvilluar me fjallë. Pra, nuk ka skalzim, vetë ky zotëri atje që i kontrolon gjitha të rrëdhë në mëzër. Ne dira më foshtë në rastin e kolegu tim gazet që ti nuk e qonë në kalzim, e foshtë se po të qoje ti kalzim, do përfundoj e si për tjetëre. Në për kjo tjetëre që jam unë, nuk kam qoje kalzim. Ka është në çdo element që të kapësh të çështje, nuk ka kuptim të fare. Pra e patë se publikohet.